Far ka të veçantë personazhët Alesia Xhemalaj? Po, Rozana Radi. Dëgjoj, çu personazh ka të veçantë vetë? Domethënë kur fillon dhe hulumton dhe kërkon për personazhin, është e pamundur që ti të mos djesh diçka të veçantë, sepse është një krijesë tjetër të cilën ti do ta përqafosh. Kështu që me do e mos do të djesh gjëra të veçanta. Ajo që unë mund të them është që personazhi bazohet kryesisht tek mungulja. Te këmgullja për dashurin, është shumë e dashuruar me një djalë dhe me duhe mos do që ta finalizoj atë gjë. Mm-hmm. Këtu fillon pak mini ngjarja, po themi që interesi saj nuk bie ndesh me interesin e babait, i cili ashtu si çdo që të bëhet fisnik në të gjitha mënyrat, do të bëhet fisnik edhe të arris pozitën me 4 grad duke martuar vajzën me një njëri shumë të lartë, do me thënë. Pa. Kështu që aty ndodhe dhe diçka shumë e bukur, që unë i ftoj gjithë publikun që ta shohë, që mos ta themi, se si ndodhë. Shpaqe do vinë në Tiranë shumë shpejt edhe... Do me thënë, bas gjithë muajt prill që ka në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës, shumë shpejt shpresojmë të kemi datat sa më të sakta që të vimë në Tiranë sepse kërkesat kanë qenë pafund. Do të thënë nuk i kemi kthyer përgjigje sepse dhe nuk është hera e parë.